Qytetarë të pandërgjeshëm kanë vënë zjarrin arëve që kanë bërë dëmë dhe në mjete materiale, ku pronarit të bletave Bujar Halili ju kanë ndezur të gjithë kushiqet e ti që i ka pasur mbi 60 kushiqe të bletave i kanë marru flak ku dëmi shkon mbi 10.000 euro. Nësi ekipi i televizionit Aldi me të marrurve shkuam në vendin e gjarit dhe paun për safmi dëmin që kanë bërë këti pronari cili merret me bleta. A i për televizionin tonë tha se kjo ngjarje ka ndodhur gjë në mesditë rreth orës 15, ku persona të pandërgjeshëm kanë ndezur arë dhe flaka ka marrur për masa të mëdha dhe ka djegur gjithë këtë investim që kanë bërë. Dje dikur në mesditë ka ndodhur një fatkeqësi, e cila njerëz të papërgjeshëm kanë ndezur arë këtu, do të thonë në atë pjesën atje nalt kanë ndezur arat dhe flaka ka kaplu këtu siç po shihni edhe ju. Ka kaplu bletë, dhe më thonë është një damë që ju bu nga njerët papërgjeshëm, nga njerët që dhe më thonë nuk mendojnë për asë një gjallesa, mendojnë vetëm për synimet e veta, bëjmë shkatrimin e natyres. Këtu në bletishtën time është bë një damë shumë i madhë, dhe më thonë një vlerë, mu i me thonë gogja ma dhe dikon 10 dhe 12.000 euro që mu ka bu damë, po nuk kemi çfarë bëjmë tash, jemi në procedura të rregullta, dje ka qenë, domethënë inspektor, ka qenë inspektor të nga Vranja me urdhër prokurorit, ka një silan, domethënë është duke u zgjedhur silan. Tash presim të shohim çfarë po bëhet nga organet lokale këtu në Preshev, gjithashtu edhe republikane. Mbetet të shifet. Shpresojmë që do të përgjigjet komuna apo shteti për këtë dam cili u bë, se është një dam i konsiderueshëm. Nuk lypim nga komuna apo shteti ta përfshin gjithë shumën e cila është, se është një shumë e madhe që cilën e kuptojmë edhe ne, por shpresojmë që do të na përgjigjen, sadopak do të na përgjigjen. Natyrisht që po, do të vazhdojmë të mirëme me këtë biznes, sepse nuk kemi çfarë të bëjmë. Njerëz të pandërgjeshëm i bëjnë edhe këto kriza. Ai po ashtu kishte një apel për gjithë ata qytetarë që të kenë kujdes të mos vënë zjarre, se përveç dëmit që i bëjnë vetes, por edhe tjetër kujt. Apeli im për qytetarët janë që mos bëjnë ndezjen e zjarreve nëpër ora, sepse bëjnë një dam gjithë përfshirës, nuk është domethënë esenca vetëm mbletishtën time që ka ndodhur, por mund të ndodhë në fasici më të rënda, cilat mund të kushtojnë edhe me jeta njerëzish. Më faleminderit. Në vendin e gjarës sot ishte edhe Nexhmedin Ahmeti, person përgjegjës për situatën e jashtëzakonshme në komunën e Preshevës, i cili merrte shënime dhe fotografonte për dëmet që janë bërë. Dim për dëmet që kanë bërë, pronarit Bujar Halili ka afruar dhe kolegu i tij, i cili merret me vite të tëra me bletari, profesor Sami Agushi, i cili ka afruar 5 kushiqe.